Minojnë. Qenja e dashit, luanit dhe shigjetarit. Po, në fakt, kam një pyetje për para se, se të bëjmë kështu një analizë, mbase për se cilën prej tyre. Kam një pyetje që më intereson që sa ko, a favorizohen shenjat në shtëpinë e tyre, ta zëmë kur peshku është në ditët e veta, a është më favorizues për atë muaj, apo si shkojnë këto? Që të mos e kthejmë në leksione astrologjie, se kjo pyetje... Kjo pyetje që ju bëni është sikur ne, domethënë ne kalojmë në leksione dhe njerëzit shqiptarët janë popull që mësojnë shumë shpejt dhe janë shumë kurioz dhe që mësojnë shumë shpejt dhe është bravo për këtë pikë. Ka shumë astrologë amatorë që ka, cilët kanë shumë njohuri mbi astrologjinë, po me thënë të drejtën, këtë do ta lemi çike nigëm, natyrisht që pozicioni i diellit në shenjë të ngre shumë favorizon shumë, po kjo s'do të thotë që vlem për çdo person të shenjës, sepse shtëpia ku dielli ka lindur, të themi një person që ka lindur në shenjën e peshqve, po shenja e peshqve i bie atje shtëpia e gjashtë, sipas orës lindjes, është jep tjetër efekt mbi një person që ka lindur po në shenjën e peshqve, por i bie të jetë shtëpia e dytë, shtëpia e katërt ose shtëpia të themi e tetë, e cila lidhet me tjera efekte. Pra është shumë variabël. Kjo lidhet me horoskopin personal të një individi. Besoj se u sqarova. Po, faleminderit, faleminderit. Atëherë, do të kalojmë çfarë ndryshime sjell tek organizmi njeriu. Duke hyrë te shenja e dashit, gjaku i njerëzve fillon dhe hollohet. Kjo është një periudhë shumë kritike për sa i përket infakteve, rrahjeve të shpeshta të zemrës. Për arsye sepse gjaku duke patur mjaft gjatë duke patur mjaft yndyra, mjaft kolesterol, mjaft proteina, tenton që t'i ul këto. Gjatë shenjës së dashit, sepse grohet koha dhe nuk ka nevojë për gjithto element. Në këtë proces ne e quajmë hollim të gjakut, më kupton? Dhe ky është një proces i cili është shumë i rrezikshëm për moshat e treta. Për të patur një dietë mjaft kujdesme gjatë kohës që hynë në shenjë. Për arsye se shenja e peshqit është letargjike, kurse shenja e dashit është shumë aktive dhe rrahjet e zemrës ndryshojnë, ritmi i zemrës ndryshon sepse natyra fillon të zjohet nga letargjia. Prandaj duhet kujdes me dietën tonë, sepse do të shohim që do kemi trokitje të zemrës, rrahje ose aritmira, dhe kjo vjen për këtë fenomen që unë e quaj si hollimin e gjakut, që ndodh pikërisht në gjatë periudhës që hym në shenjën e dashit. Atëherë për të kaluar tek rradh, duhet të them se protagonistë kemi shenjat e zjarrit, dashi, luani dhe shigjetari. Natyrisht deri me datën 20 prill, këto shenja do të jenë më të favorizuarit, por nuk mbeten mbrapa dhe shenjat e ajrit, sepse ajri kombinohet mjaft mirë me shenjat e ajrit, për posë në një, si që shpeshoria, pra dhe shenjat e ajrit marin një favorizim nga yjet. Por, ajo që ka është si ariq për këtë periudhë, është që muajt e më parë, do më thënë,